Polizia ban orë, ban ligjërate për efektet negative të drogave në përshkolla. Në vazhdim do të shohim si policia ligjëron për nxënës. Në Kosovë rinia jonë që po përballet dhe po rrezikohet janë këto lloje drogave: marijuana, hashishi, heroina dhe kokaina. Marijuana është një lule me 5 fleta, kultivohet ilegalisht në shumë shtete, mirë po mas shumë të në shtetin e Kolumbijës. Përfitohet nga një lule e cila tiret dhe thohet dhe pijet 99% rasteve si cigare. Ka një aromë të veçantë dhe blokon mesazhet që shkojnë në tru. E mas shumë të dëmton shqeqimin, dëgjimin dhe të folurin. Ndërsa, hashishi është bazë e marihuanës, përfitohet prej lulës e kanabisit edhe marihuana edhe hashishi. Kemi tri llojet hashishit: hashishin e zi, hashishin e bardhë dhe hashishin i vaj hashishit. Kemi heroinën. Heroina është një lule e cila përfitohet nga lulja quhet lulje kuqe ose opium. Organizmi i njeriut prodhon disa kimikale, ato janë kimikalet për tritjen e ushqimit. Tek përdorusit, heroina krijon një varfëri shumë të madhe fizike, gjatë që ato kimikale zhduken dhe përdorusi për mi zavendësu ato kimikale dhe përdor heroinën. Kemi dy llojet heroinës, heroinën plorë dhe heroinën e ngordë. Kemi kokainën. Kokaina përfitohet për lulës të quajtur koka. Kokaina është blokon gjitha ato mesazhet që shkojnë në tru, mirë po mas shumë ti dëmton mushkëritë, zemrën dhe trurin. Njëjtë është përdorimi. Sikur se te dohoni, ashtu fillon përdorimi edhe te marihona. Mirë po, tash nuk kemë të bëjmë sikur se te dohoni që ishte vetëm vashmëria psiqike e organizmit. Tash kemë bëjmë me vashmëri fizike të organizmit. Si të fillon të përdor marihonën, mo organizmi ti është i mbarë. Shkojmë në drogat të cilat janë më shkatruese për organizmin e njerit. Ato janë heroina edhe kokaina. I kemi dy lloje të heroinës. Heroinën në gjendje të ngurtë dhe heroinën plorë. Mirë po, tash janë pasojat matmaja se sa të marihona. Heroina e cila përdore si plorë, shumicën e rastet, ata që kanë fillu të përdore, nuk mund të njojnë heroinën. Shpesher, trafikantët e përzin me materje shtesë. Cëllat janë materje shtesë? Janë pluhuri dhe sodja e bikarbonit, të cilat për përdorusin kanë efekte shkatruse shumë të mëdha. Shpesher, ata të cilat e kanë përdor të përzir heroinin, mund të sulmojnë në shoqëri, familje, por shpesher bëjnë edhe vetvrasje. Shpesher, përdorus të kokainës nuk zgjedhin mjetë, atëre me onën e një shirinke, 3-4 persona edhe infektohë shirinka, cila s'mundi mund të vi? Sida. Bravo, mund të vi s'mundja gjithse që diri me tashtë është e bashërushme si sida. Qka vëdu me e thonë me këta se? Të gjitha drogat janë të këshia. Të gjitha drogat vrasin dhe mos harani se, edhe me ish ligjin penal të Kosovës, po edhe me rregulloren e ulmiku që tashtë është në fuqi, janë ilegale. Denohen edhe trafikantët, edhe kush, edhe përdorues. Andaj, qëllimi i kësaj ligjërate është që të njoftohen, sidomos mosha e ju, për pasojat apo veprimet që në tarmën mund të gaboj dikush prej juve. Janë pra këto disa pjesë të vogla të efekteve të këqija të drogave. Për fatë keshë në Kosovë ka edhe disa loje tjera. Për disa loje ndoshtë është ma mire dhe mos me editë. Në mesin tuaj ka personat të cilët jënë balafaqu, kanë pa përdorus drogave. Ndo shtatë dikush për juve është interesu me pytë diqka në lidhje me efektet të këqijat lojeve të caktuara. A ka dikush diqka me pytë? Si mund të hetohet një përdorus i heroinës? Përdorus të heroinës është shumë letë të hetohen. Ata që përdorin heroinën kanë syntë e skuqër, bebzat e syrit i kanë më të zgjeruar dhe pamja fizike e tyre është e plakshtë. Ne dim se në doja është droga dashuris, por ne femra do të dim e gjënsi se si ndikon aja të këne. Për këtë është e preferuar që në orët e mbrëmjes
sidomos orës 11-12, mos të shkohet në përvende diskoteka të cilët nuk i njifni jo, përshkak se mund të ndodhë që një tablet të hudhët në pije dhe të përvecaj. Preferohet edhe në qovë se shkani që të mirën pijet e mbyllora, jo të hapura. Përdoruesit e drogave gjithashtu mund të jenë edhe bartës të smunjeve të ndryshme. A e dini dikush qka është sida? Sida është një smundje infektuese e pashërushme e cila mund të barte përmes marrëdhënieve seksuale, pa ashtu edhe përmes sheringave, përdorimi i drogave. Një prej punëve që bën policia është këshillimi i nxënësve se si të veprojnë ata kur gjejnë mjet eksploziv në fushë. Gjithashtu edhe Kfori Amerikan ka bo ligjërata të ndryshme dhe ka trajnu fëmijët si ata të veprojnë kur në fushë gjejnë në një mjet pa eksploduar. Tani do të shohim çka ju ka ndodhur një grup fëmijëve kur ata kanë gjetë në fushë një objekt të pa eksploduar. Hej, a le më shumë që e lëta? U, po, valoj! Unë e bëbaj! Jo, pa njeve! Hai, kush pa nje? Unë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. O, që shë gjitha? Mi. Se prekni, a di që nga ka thonë këfuri dhe policia, mus mi prek mjetit e panjuhura. Ej, a të rasin policin? Po, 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 shkullë. Ej, ane! A gjithë këna gjithë një minë atje nalë? Mirë, zëtërin dhe i gullë që ndrani aty derisa të vinë patrolla e policis. Alfa kilo bazë, alfa 27 kilo në, a mundësisht të shkani në fshatin Velikins të shkolla filore, e një qytetarë dhe i mëranë, se disa fëmi kanë gjetur një mjetë dhe eksploduës, a mundësisht shkani mësa më shpejt në aplikacion. Baza pranua mesajin, me njerë do të njësë me lokacion, do të informojmë për gjithë shka.